faleminderit që fjala të premtoj ka qenë mjaft për të patur sigurinë se ai premtim do të mbajë gjithmonë. Faleminderit që po qëndron për familjen dhe jo vetëm për Danin, por edhe për gjithë fëmijët shqiptar që të kenë një të ardhme më të mirë dhe të sigurt. I lutem Zotit të të ruaj, të të jap një jetë të gjatë, shëndet edhe bekime pa fund. Të duam shumë papa më i mirë në botë, Dea dhe Dani. Është intervista e parë që ndihem krejt i papërgatitur. Pra, intervista e parë që ndihem ashtu si është në fakt çdo njeri duhet ndihet përpara Zotit. Vulnerabël, i cënueshëm. Të falenderoj shumë për fjalët dhe për cilësinë e këtij mesazhi nga vajza. Ishte fjalë shumë të bukur. Besoj në jetë dy momente janë të rëndësishme. Kur prindrit thonë se sa krenar janë për ty, edhe kur fëmijët ta thonë këtë gjë. Apo jo? Mbase nga babai se dëgjove, por patë mundësi ta dëgjosh nga Debora. Kam vështirë të flas tani sepse më bëret përjetoj një copës qielli. Ne jemi mësuar të themi që vetëm në qiell njerëzit do të përballen me këtë dimension të shprehur të mirënjohjes së falënderimit. Shpresoj që edhe atë ditë do kemi mundësinë që të përballemi me këtë realitet. Si po ndihesh së gjysh? Si po e përjeton? Në fillim e mora pak me çështjala. Frik? Jo frik, e mora pak me... Nuk di si ta shpjegoj. Linda filloi të shpenzonte kohë me mua për të kujdesur, të tregoi që shife se ti do jesh gjysh i ri. Jeta prapë vazhdon. Jo, mendova që u përmbyll një cikël, krejt normal, dhe tashmë është hap një kapitull i ri, një kapitull tjetër. Kalon kohë me të, me Danielin? Shpenzon kohë me të? Kaloj sa të mundem. Sa të mundem, dhe përpiqem ta përkthej sa të mundem. Përpiqem që të bëj me të atë që gjyshi im apo gjyshi tan bën me ne, dhe përpiqem ta mësoj. Aq sa mund ta mësoj ndërsa ai ishte në këtë moshë, 3 vjeç. Si të tret papa apo ai më thret pa, kurse nëna e vet Linda është i. Pra i është, Linda është vetëm një gërmë, është i. Se është i vogël. Kurse unë jam pa ose papa. E ke bezdi të thotë gjysh? Ja, nuk është fare bezdi. Në fillim po e mendoja që këtë idene e bezdi shumë i ri për qenë gjysh, po. Shive, çdo gjë Zoti ka bërë të bukur në kohën e vetë. Ka një kohë për gjitha. Me sa duket, unë jam duke përjetuar bukurinë e qenurit gjysh edhe një kohë që kam energji edhe kam shumë gjëra tjera për të sjellë në jetë. Aq më tepër që së shpejti mbase mund të bësh sërish. Jonathani nuk ka shumë që është martuar apo jo? Po Jonathani ka jo shumë që është martuar, ka rreth një muaj pak që është martuar. Jemi shumë të gëzuar për të dhe për Armidën, për vajzën tonë të re në shtëpi. Ja dhe Joni me Armidën. Dhe tani presim, shpresojmë që shtëpia jonë të mbushet me djemë dhe me vajza, dhe i kam thënë Jonit. I kam thënë çdo fëmijë është bekim nga Zoti. Ne patëm mundësinë të kishim vetëm dy fëmijë dhe fëmijët tanë u bën në kohën kur ne ishim mes luftës, mes zjarrit, mes betejave. Nëse do kisha sot mundësinë ta nisja nga e para, do kisha 3, 4, 5 fëmijë. Të paktën 3, ndoshta maksimumi 5. Kështu që do që ata të kenë. Dhe i kam thënë Jonit, bëni sa doni fëmijë, por bëni më shumë, të paktën bëni më shumë, bëni më shumë se sa ne bëm. Doni ta shihni pak pastorin brenda mureve
se kemi disa bashkëpunëtorë në këtë intervistë. Nuk e kupton, besoj që si kemi realizuar gjërat vet. Janë bashkëpunëtorët tuaj, besoj, më të afërt, që nuk donin të mungonin në këtë emision, edhe të bënin dhe ata një falënderim, kështu që të ndjekin. Pastor, duam të përdorim këtë mundësi për t'ju falënderuar publikisht. Fjalët në fakt mund të jenë të pakta për gjithçka që ju keni bërë. Por kjo letër është shkruar me shumë dashuri për ju. Do dëshironim që të dinit se jemi shumë falënderues Zotit për jetën tuaj. Faleminderit që jepni nga vetja juaj pa kursyer. Faleminderit për dashurinë pa kushte. Ju na keni treguar se atë që predikoni e vendosni në zbatim në jetën tuaj. Si një këshillues i dashur, pastori kujdesshëm, kryefamiliar i përkushtuar, bashort model, një baba i dashur dhe i kujdesshëm. Faleminderit, pastor, që na tregoni me jetën dhe eksperiencën tuaj se asgjë nuk është e pamundur për atë që beson. Mirënjohje pafund. Ju jeni një thesar i çmuar. Me shumë dashuri, nga besimtarët e kishës Ungjilli i Krishtit. Nuk e dia. Shumë falënderime sot. Përballë këtyre falënderimeve, ndihem në borx, ndihem më i përgjegjshëm. Më përgjegjës për gjërat që kemi përpara dhe për gjërat që duhet bëj, për sfidat me të cilat përballemi dhe qëndresën në cilën duhet marr pjesë. Unë e thash kur ju prezentova, me qindra ose me mijëra njerëz mund të jenë rrëfyer tek ju. Sot vendosëm t'ju marrim ne një rrëfim publikisht, dhe dua t'ju falenderoj që ishte i sinqert. Falenderit me një super duar trokitje për cilin pastor Akil Pano. Pastor, të falenderoj shumë. Ishte shumë knajsi, uroj të t'kemi dhënë emocionet të bukura, bashkë me të gjitha ta që në ndimuan, naturisht.